Dhe ti po bën hetim, për çfarë hetim? Që se cili për tyre nga 12 mijë punonjës. Po atë po them, jam në një mendje me ju. Atëre, unë mendoj që duhet hetohen të gjithë, nuk duhet fare deklarimi dhe hetohen të gjithë. Ata që janë të inkriminuar, ata që kanë lidhje me krimin të dalin jashtë policisë së shtetit, madje edhe të dënohen ndoshta, pse jo? Atëre, autodeklarata në këtë rast vlen vetëm për dy gjëra. E para, e një dorëheqje që ai nuk ka detyrime, e dyta është kallëzimi i rrem. Dhe si ti le të sigurisht mos vërtetohet që nga këto aplikime që ti ke ka përdorur dhe komunikimet e tyre kanë prodhuar, po themi, kriminalitet, apo ka qenë bashkëpunim, apo favorizim të grupeve kriminale, apo të personat të tjerë në kundërshtim me ligjin, atëherë vetëm për këtë deklarim të rrem e dënon punojësin e policisë. Vetëm në këtë rast vlen, se në raste të tjera ti do ta vërtetosh dhe e shohësh me fakte, sikurse e shon çdo person tjetër që nuk e ka uniformën e policisë, por ka kryer një vepër penale. Atëherë ti je vetëm një avantazh më shumë vetes që ta çosh dhe ta dënosh këtë vetëm për autodeklarim të rrem. E kuptova. Gjithë tjetër nuk vlen. E zoti Softa, në gjykimin tënd. Sepse prisni që dikush thot të një. Po, po, në gjykimin tënd, lidhjet me krimin i ka pozicionit drejtues apo zbatues, apo janë të kombinuara bashk këto dy hallka? Shiko, janë të kombinuara, po? Sepse këto operacione, drejta një kanë treguar pikërisht të gjë. Kur kemi kombinuar rolin drejtues dhe rolin zbatues, marrim rastin e aeroportit të Rinasit. Kush ishte pika fundore ai që rrinte tek kabina? Dhe roli drejtues, ai që i thoshe, shiko, do kaloj filanit, ti ke kujdes, do ta kalosh të gjën. Edhe rasti i kalimeve në pikat kufitare. Pra ka gjithmonë një drejtues shërbimit, i cili shpërndan, po themi, personet e besuar, që ti je në pikat kyç, aty ku nuk duhet të bësh me dirigjim kontrollin apo jo kontrollin. Pra nëse nuk ka një kombinim midis rolit zbatues dhe rolit drejtues, atëherë nuk mund të funksionojë, sepse nuk mund të jetë drejtuesi. A drejtuesi mund lej pa rolin zbatues vetëm në një moment. Kur jep informacion, kur bashkëpunon, kur e ndihmon atë informacione për grupet kundërshtare, sikurse po ti lexojmë. Dhe ti zbërthem metamorfozën 1, metamorfozën 2, dhe operacionet e tjera, pak a shumë kanë zgjedhur një rezume të kësaj gjëje që ju kërkoni për ta interpretuar. Pra të skemës se si funksionon gjithë krimi, le themi, krimi edhe mes efektive të policisë në botën e krimit. Po, po, qartë. Ne kemi parë dhe tek burgjet, është e njëjta gjë. A mundet vetëm ai gardiani atje ta kryejë këtë rol? S'mund ta bëj. Kush është gardiani? Gardiani ka çelësa, do shkojë të kontrolloj qelin, do shohë ato ecuritë e normalitetit të rregullores punës që bën, po kush i uli ato kamerat? Kush i fiku? Kush i stakoi? Kush e cakton atë gardianin, me se ku duhet të ri, turni që duhet ndjeke me radhë? Kush i fik, kush i ulet ato apajisit i themi për kontrollin e metal detektor? E kështu me radhë. Pra shikon se si kombinohet roli zbatues pastaj me rolin drejtues. Ose për shembull, ai që e ka për detyrë për shku për kontrolluar patrull ato plantacionet e drogës. Kush e ka, do shkojë një patrull shërbimi, do të jetë një dron që do të ngrihet. Po këto kush i urdhëron patjetër ka një rol drejtues i cili drejton operacionet, i cili përsakton emrat dhe numrin e personave dhe postbloqet ku do ngrihen, territoret që do të kontrollohen, aty ku duhet shkojmë dhe aty ku nuk duhet shkojmë. Pra kjo është ajo që ne themi pastaj kur kombinohet roli zbatues me rolin drejtues. Po, zoti Softa, roli drejtues në policinë e shtetit janë të rëndësive nga më të ndryshmet, në varësi të hierarkisë. Po nëse do të referohemi deklaratave të zotit Dumanit, të SPAK, të cilët vazhdojnë në çdo dalje publike, në çdo komunikim me mediat, shprehen se në fakt ka dhe konspirim. Nga vjen ai? Në rastin e operacioneve të rëndësishme të SPAK, atëherë po t'i kthehemi përsëri, po themi atë që di publiku, atë që publiku ka perceptuar dhe ka dëgjuar. I metamorfozës, rasti i shefit të forcës operacionale. Kemi disa veprime të tij. E para, kontaktet kur ai ka qenë drejtues në një nga komisariatet, pastaj kur ka ardhur tek forca operacionale. Se si një oficer i forcës operacionale ishte caktuar për të mbuluar dhe shoqëronte gjatë gjithë kohës 24 orë Martinaj, se si ai komunikonte me personat dhe i thoshte kujdes sepse kemi folur me filan drejtor, do kemi kontrole, mbyllin pikat e basteve apo pikat e tjera të shërbimeve elektronike, sepse mund të kemi kontrol këto ditë. Pra shikon se si ai merrte informacionin, sa më lart të jetë, më informacion ka, më të rëndësishme dhe më të klasifikuar e ka informacionin dhe më i vlefshëm, më i vyrë është për një person apo për grupet kriminale në raport me pagesat që duhet marrë.
Dhe ne pam nga sasia e parave, nga sasia e pronave dhe nga sasia e vlerave që një person i atij niveli ishte i kompromentuar apo ishte pjesë e organizimit të grupeve kriminale. Po. Pastaj, nëse zbresim më poshtë bie po themi, ai rol në raport me dekonspirimin. Por shoh kush mund të dekonspirojë? Mund të dekonspirojë një shef komisariati, një shef rendi, një shef i policisë kriminale, një person i cili ka më shumë se 3-4 veta që do t'i drejtojë dhe do të themi të shkojmë pila në vend, bëni gati dhe në këtë moment thotë çka ka lëvizje të trupave, bëni kujdes, largoheni nga vendi ku jeni. Pra varet çfarë dhe përse. Pra gjithmonë mbi bazën e nivelit dhe deri ku shkon informacioni për informacionet klasifikuara. Po, zoti Softa, lutem edhe një herë, nëse do t'i kthehemi vetë deklarimit të dytë, është ai identik me atë të parin ku punonjësit e policisë duhet deklaronin se në fakt nuk kishin komunikuar me persona të tretë nëpërmjet skajit CC, apo ka ndryshim midis këtyre dy vetë deklarimeve? Shiko, ka pasur disa herë vetë deklarime, po t'i lexojmë në kohë, madje biles kjo është shtrirë, edhe është përdorur edhe për kur ishte një problem masiv, po themi, kur policia ishte totalisht e përkushtuar në luftën kundër kultivimit të lëndë narkotike, u shtri dhe deri tek punojësit e policisë private, pra tek SHPSF-t. Dhe atyre ju kërkuaj një autodeklarat, ku çdo kompani duhet t'ja merrte punojësve dhe duhet të tregonte nëse ishin përdorues të lëndëve narkotike, kishin të afër që merreshin me lëndë narkotike, që kishin dieni për parcela etj. Dhe këtu thuhet që mban përgjegjësi ligjore dhe ne kemi të drejtë ta verifikojmë për këtë që mban, për këtë që ke bërë autodeklaratë. E njëjta gjë u bë edhe atëherë për përdorimin e lëndë narkotike. Nëse ishin përdorues të lëndë narkotike, nëse ishin konsumator, pastaj doli që ai ishte për SKA ECC dhe tashmë kemi këtë autodeklaratën tjetër të fundit, por ajo që i bashkon të gjitha është që për çdo lloj deklarimi të rrem është ligji i cili të dënon mbi bazën e deklaratave të rreme kur ata verifikohen dhe i jep autorizim organi siç është policia e shtetit apo organi hetimit nëse ka një moment caktuar kje person kërkim që të verifikoj të gjitha të dhënat sensitive ku ti i ke dhënë në moment të autodeklarate autorizim për të verifikuar. Dhe mbi këtë bazë ka dy gjëra. E para, këtu ke ka shtuar pjesën që ti largohesh nga vendi punës me deklaratën tënde dhe ndërpret marrëdhënien e punës, pra lexojeni me kujdes të gjë. Dhe e dyta, sigurisht pastaj nënshtrohet ligjit që në rastet e deklaratës të rreme mund të ndiqesh penalisht. Po ndjeke penalin do të thotë që është automatike. Do shkosh në një proces gjyqësor, do vendosin ato shkalla parë, shkalla dytë, derisa të marrësh pastaj historinë gjatë, atë që themi vendim të formës prerë. Pastaj, si mund të pyesësh një punës policie që ky punës policie ka qenë dënuar? Nëse ka qenë dënuar, nuk mund të jetë marrëdhënie e punës. Pra, nëse ka qenë që në momentin e parë i dënuar apo jo, nuk si u dënua gjatë procesit që është marrëdhënie e punës. Dhe kjo gjë që ai i dënuar apo jo, ai i dënuar e shtetit apo jo, kjo bëhet në momentin kur merresh në polici. Nuk ka ndodhur gjatë kohës që jam në polici, të ketë qenë diçka e fshehtë pastaj. Është pak shumë e rrallë dhe e çuditshme që mund të kemi një deklaratë të tillë, që një punës policie që është marrëdhënie e punës, nuk është shkëputur, në momentin që ti je shkëputur qoftë një muaj, je larguar nga puna, rikthehesh përsëri në punë, edhe qoftë me vendim gjykate, atëherë që nga ky moment ke qenë jashtë apo jo, duhet të bësh këtë deklaratë. Pra, që nuk je në proces gjyqësor, që nuk je në ndjekje penale, që nuk ke probleme me drejtësinë, etj. Dhe nëse ke jetuar në një nga vendet e Bashkimit Evropian, duhet shkosh atje dhe të marrësh të njëjtat gjëra, nga vendi atje duhen përkthyer, notarizohen, legalizohen në ambasadë ose në ambasadën shqiptare aty ku është dhe në prefekturën e vendit ku është, që ta sjellësh pastaj dhe të bëhet dosje plot që ti mund të pranohesh. Pavarësisht se kjo funksionon apo jo. Dhe nëse flasim për një autodeklaratë, unë mendoj që kjo duhet i vlejë çdo funksionari që punon në administratën e shtetit, sepse ne këtu kemi dhe ajo që në themi punojës të SHE-s. A janë ata të cilët janë përfshirë në aksione dhe veprime të tilla, se nuk bëhet edhe për punojës të SHE-s, se nuk bëhet me çdo punojës tjetër të administratës së shtetit. Pra një autodeklaratë e tillë, mendoj, o bëhet për gjithë funksionarët publik, ose nuk mendoj se vlen apo jo në një raport caktuar vetëm me policinë e shtetit. Po. Zoti Solta, faleminderit shumë. Ne si gjithmonë. Turoj punë mbar. Faleminderit. Faleminderit.